Kemi thyrur këtë konferencë për shtyp në lidhje me zhvillimet që pasuan mbas takimit të kryeministit Dimitar Kovacevski dhe kryetarit të VMRO-DPMNE-s zotëri Kristian Mickovski, sepse këmbimet midis dy partive më të mëdha Macedonase me oferta dhe kundër oferta për votimin e ndryshimeve kushtetuese prekin drejt për drejt edhe interesin e shqiptarëve. Alianca për Shqiptarët po analizon me kujdes situatën e krijuar dhe deri në fund të javës do të mbajmë mbledhjen e kryesisë së partisë, nga ku do të dalim me qëndrime të dakorduara brenda organeve partijake. Tani për tani, dua të përçoj tre mesazhe. E para, edhe pse kushtet e tyre janë konfuze dhe jashtë realitetit, ne përshëndesim gazishmërinë e re të VMRO-DPMNE-s për të votuar ndryshimet kushtetuese. Si që edhim të gjithë, korniza jo negociuese e miratuar nga 27 vendet antare të BE-s, kushtozon në mënyrë eksplicite hapjen e negociatave me përmbylljen e ndryshimeve kushtetuese. Pra, njëherë përmbylljen e ndryshimeve kushtetuese e më pas hapja e negociatave. Andaj vlerësoj se kushti i opozitës Macedonase për ndryshime kushtetuese suspenzive është thjesht e parealizueshme, sepse ai bie ndesh me kornizën negociuese të Bashkimit Evropian. Ndryshimet kushtetuese duhet të hynë në fuqi më së voni deri në momentin e mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare. Porosia e dytë, sa i përket kushtit të VMRO-DPMNE-s për daljen e partive shqiptare nga qeveria, duhet të theksoj se neve na intereson përmbyllja e procesit evropian dhe perspektiva e qytetarve, e jo llogarit elektorale. Alianca për Shqiptarët vendosi të hynte në qeveri për hir të procesit, por do të adaptohet varësisht nga rrethanat e reja, qoftë në qeveri apo jashtë saj. Për ne, vetëm përmbyllja e procesit është i rëndësishëm, dhe do të japim kontributin ton pa kushtzime dhe pa shantazhime. Dhe porosia e tretë, ne si Aliancë për Shqiptarët do të vazhdojmë të shtym për para kërkesën ton për heqje në 20% që mohon identitetin shqiptar dhe futje në gjuhës shqipe në kushtetutën e vendit. Vlerësoj dhe besoj se tash është momenti që të bëjmë këtë ndryshim.